سوره البقره الله يفرسيت يوش الباني دريتسي سبكت رشجنيز ده بقى ده كنت ندالي باسوري اتهر يابني شدوي اسي مريتان اشتو سي مريتان سي اكاتفو الله سبحانه وتعالى ده نيهي سي شي تخن مشكلت اتهر تمر سي تخن دي نمثن فرجوش بقى Fatimi radiallahu anha e ka marrë këtë argument, kuptimin e përgjithshëm të ajeti që të regon dhe aludon në mirath në trashikimi dhe e ka marrë si argument që pa tjetër dhe kjo me trashiku diçka për i pejamej sallallahu alaihi wa sallam. Mirë po e Bubekri radiallahu anhu është bazu në hadithet në vetë fjallet thanjet e babes e saj pejamej sallallahu alaihi wa sallam që profetët në këtë rast pejgamberi e saj nuk bën mu të rëshigu nga pasarësit e ti në këtë rast nga ahlu bejti radiallahu anhum xhamia. Ahlu sunneti janë pajtimit se profetët nuk të rëshigohen dhe të afrimi të tyne në këtë rast ahlu bejti nuk kanë drejt me marrë për pasurisë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po e gjitha është sadaka. Kjo është ishma ose koncenzus të djetar e sunive, ehlë sunetit, që kjo gjendje ose deprimi e Ebu Bekrit lini me Fatime radiallahu anha është rregull. Nuk ka bo asnjë gabim, nuk i ka bo asnjë padrejtësi Fatimes radiallahu anha, nga se vetë baba i saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e këtë fjalë na ka mësuar. Në këtë rast e kam su Ebu Bekri radiallahu anhu se si musil ose si me vepru me pasurin një ti pas djekës e ti sallallahu alaihi wa sallam. Një gjë që është me rëndësishme, me rëndësi, duhet të adhim gjdo njëni prejnësh Ebu Bekri radiallahu anhu në këtë rast është në hak dhe ne nuk pëllumdojmë se ehlusën e vajgjema me gjithë arsyetin për Ebu Bekri mëse a i ka vepru kështo, mirë për ne pëllumdojmë me gjithë arsyetin për Fatime radiallahu anha. Pse ajo ka kërku, dhe më thëmë, me të rëshigu ose për marrë për pasurisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se Ebu Bekri radiallahu anhu, kur është bazuar këtë hadith, është për hadithën që ka transmetohet në Bukhari Muslim, për libra më të sakta pas fjalës, pas librit Allahu subhanahu wa ta'ala Kuranit, dhe gjithashtu për hadithën që ka transmitu përveç Ebu Bekrit Omeri, Othmani, Alija radiallahu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas, Al-Abbas, dhe ka transmitu Abdurrahman ibn Auf, dhe Abdullah, dhe Zubair ibn Awwam. Krejt janë pi sahabe që janë theka, ose që janë pi sahabe të mdhej, edhe që askur s'ka ndë një argument që mundet me folë për autoritetin e tyne, dhe për adalin e tyne dhe për drejtësin e tyne. Ky hadith ka arë në atë kategorinë që i thëjnë motovatër, dhe më thënë që e ka transmitur shumë sahabe, përveç sahabe shumë tabiin, përveç tabiinë, shumë tabiin, tabiin, e kështu më ratë gjenarat pas gjenarate. Hadithi është i vërtetë, dhe hadithi ka arë nga gjuha e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna la nuarrit ma tarakna fa huwa sadaka. Ne nuk trashigohemi. Dhe çdo gjë që lejohet është sadaka, lëmosh për Allahun subhanahu wa taala, për hyjt Allahun subhanahu wa taala. Ky hadith ka ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si argument shumë i fuqishëm që ka ardhur nga goja e babait së babës së Fatimes radhiyallahu anha. Çka do të thotë që vetë baba e saj ka thënë kështu. E dyta është transmetuar prej këtyre sahabëve të mëdhej, sfarit min hulafa ar-rashidin, çka askush nuk ka dyshim që ata janë njerëz të drejtë. Edhe njësë më të mirë të këti umeti pas dhekës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu konsiderohen në kategori e hadithit mutawatir, që ka plotësuar të gjitha kushtet e transmetimit të hadithit, dietarët e ahlul hadithit, ose dhe dietarët që pasojnë rrugën ose që pasojnë fjalën e Allahut dhe fjalën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shiat përveç saj ka thonë që Fatime radiallahu anha është hidhru në Ebu Bekrit dhe ka fillu pas tyre me shprej atë hidhrimin e saj
da je Abu Bekr radijallahu anhu sa hiqesh Fatime radijallahu anha është zëvru dhe e ka pas dhe me thëmë zemrën e saj dhe me thëmë ljepik mi për nuk dhe të që ajo ka shprej dhe Abu Bekrit armisi as nuk ka shprej dhe Abu Bekrit dhe me thëmë hidhërim në atë mos që me luftuar ose me akuzum me dhe një shë mirë për nuk i ka pëqy mendimi ose veprimi e Abu Bekrit radijallahu anhu. Si dhe që tjetë? Bismi. Hidhërimi... Sëgamë e... Hidhërimi i Fatimes radiallahu anhu nda e Abu Bekrit as pak nuk ja zhvlefëson atë vlerë as atë pozitën që ka Abu Bekrit radiallahu anhu të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga se vetë Allahu azza wa jall ka thënë lekad radiallahu anil mu'minin dhe vetëm është i kënaqur dhe vetëm se është i kënaqur Allahu azza wa jall me besimtarët e Abu Bekri ka qenë një prej atyne që ka qenë rësën mu'minin koka e besimtarëve atë ditë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në bejat ur ridwan dhe më thëmë ka qenë kryet e besimtarëve mas Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në bejat ur ridwan e përderisa Allahu subhanahu wa ta'ala është i plashën me ta edhe hidhërimi Fatimes radiallahu anha nuk i bën dëm ose nuk i bën asë gjithë keqe nga sa Allahu subhanahu wa ta'ala është i plashën me ta dhe primi ti ka qenë pajtushmëri me fjatë e Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam edhe pse Fatime radiallahu anha ka qenë një dhru kjo ka qenë dhe më thënë një keshkuptim i saj ose keshkuptim i saj që ka keshkuptu dhe më thënë fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ka keshkuptu fjallën e Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam se për këtë akuzën së shijave që ata kanë thënë që pasuria Muhammed Isam është gjitha pasuri, atëherë një dhe të të kundërvihemi duke u bazuar në disa ajete kuranore, cilat të regoj gjendjen e pejgamberve të mëhershëm dhe pasurinë e tyre dhe të rëshqimin e tyre. E para ata kanë thonë që kjo pasuri, pasuria pejgamberit Isam është rëshqimi, duke u bazuar në atë se çdo njeri lën pasuri për pasardhësit e tij. Mirë po, vetë hadithi për Ameje sallallahu alaihi wa sallam inna la nërëth, la nërëth ne me të vërtet nuk lejmë pasuri nuk të shikohen nga të tjere me të rakna sadaka çdo gjë që e lejmë pas është sadaka lë mosh është argumenti me fuqishëm nga se është për vetë fjale se për Ameje sallallahu alaihi wa sallam babe se Fatimet radiallahu anha çka tregon se çdo gjë që jep prej pasurisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çdo ajo krejt është sadaka e mosh për umetin e tij dhe nuk i takon ehlul beytit ose nuk i takon pasazve të tij. Ehlus sunneti në përgjithësi kur e kanë komentuar këtë hadith, e kanë komentuar edhe gjithsesi. Çka fjalën ma tarakna, ma do të thonë një pe për emra vlerës ma el mevsule e kanë komentuar në atë kuptim që kjo është ma el mevsule për emër lirës dhe nuk është ma el nafje mohuese si kur që mëndojnë shia të rapidi dhe më thënë në aspektin gjusor që ka thënë djetarët edhe nëse shqyqojmë në aspektin gjusor edhe në aspektin shëriatik dy